për shkak të një kërkese të vazhdueshme që na ka ardhur nga prindrit po dhe nga mësuesit, kemi vendosur që për nxënësit e klasave nga e para në të tretë, tekstet të ofrohen falas çdo vit. Pra nxënësit të mos kenë detyrimin që në fund të vitit shkollor ti dorëzojnë tekstet për t'i përdorur nxënësit e tjerë. Arsyeja pse ne kemi vendosur që për ciklin, pra për klasat e tjera, të vazhdojnë që tekstet të jenë në përdorim falas dhe të trashgohen nga një brez në tjetër, është edhe për t'i edukuar nxënësit që ta mirëmbajnë librin, të jenë miq për librin, të kujdesen, të kursejnë.